Me thirrjen për të ngritur zërin së bashku, protesta thirrur nga Sindikata e re e Korporatës Energjetike të Kosovës nis për të drejtuar tek institucioni, të cilit i adresojnë ankesat. Thirrjes ju përgjigj Muhamet Gashi, i cili ka shumë vite karrierë në KEK, e bashkë me to edhe shumë ankesa për kushtet e punës. Na sot ime dalë të për ngritjen e pagave. Çmimi i rrymës ka hyjë, kurse pagat tona s'kan hyjë. I vetmi qëllim është ngritja e pagave. Është bo jeta më ashtra s'diku më shumë. Protesta që nisi në sheshin Skënderbeu, pikë ndalese pati Inspektoratin e Punës e më pas Ministrinë e Ekonomisë. E te kjo fundit pati ankesa të veçanta, por edhe paralajmërime. Dhe ne kemi kundërshtuar si punëtor, sepse ne prodhojmë për 29 euro gjys megavatin e ketë si bëhet milioner. Ne ditëve të fundit e kemi pa që ja për të gjithë është ngrit çmimi i energjisë elektrike. Prandaj ne nga këtu, krahas kësaj ngritje, krahas inflacionit, krahas tregut të punës, kërkojmë ngritjen e pagës dhe nuk do të ndalemi deri në realizim. Kësaj proteste ju bashkua dhe kolektivi feminist, i cili mbetet i mendimit se ndër shtresat e punëtorëve më të diskriminuar mbesin gratë. Çdo muaj, punëtorët përballen me zgjedhje të pamundura, të paguajnë qiron apo të blejnë ilaçe, të mbushin frigoriferat apo të paguajnë energjinë elektrike. Dhe kur këta punëtorë e ngrisin zërin, u thuhet se duhet të jenë me njohës. Gjatë rrugës, protestës ju bashkuan edhe pensionistë, të zhgënjur nga mos realizimi premtimeve nga partitë politike. Kostën e jetën që çfarë shtrajtime po bëhen, a pensionistët edhe pensionet nuk rritën. Çka bën qeveria? Albin Kurti ka premtuar që shumë ka më bë për pensionistë. Asgjë që 4 vjet s'ka bë. Krahas kërkesave të dëgjuara qartë, protesta përfundoi me mesazhin se pakënaqësia sotme do të vazhdojë të shprehet derisa të ndryshojë situata.